Prej muajt tetor, opozita e bashkuar ka insistuar në një mekanizëm gjithëpërfshirës dhe transparent për të përfunduar reformën zgjedhore që i paraprin procesit të zgjedhjeve të lira dhe të ndershme. Prej muajt shtator, ky tashmë është një kusht i patejkalueshëm i Parlamentit Gjerman, i Bundestagut. Kanë kaluar 4 muaj dhe ky proces është zvarritur si shenjë e mungesës të vullnetit nga pala tjetër. Sot, opozita bashkuar rikonfirmon qëndrimin e saj për nisjen pavones dhe përfundimin një ore më parë të reformës zgjedhore dhe mandaton zotin Ojrt Bylykbashi dhe zotin Petrit Vasili për të dakordsuar mekanizmin për ecim për para me reformën zgjedhore dhe miratimin e reformës zgjedhore, duke i qëndruar plotësisht të gjitha pikave të parashtruara antetore. E para, krijimin e një mekanizmi gjithëpërfshirës dhe transparent, me pjesëmarrjen e forcave politike dhe mundësinë dhe aksesin e çdo faktori tjetër shoqëror, qytetar dhe të grupeve të interesit. Së dyti, miratimin me konsensus jashtë parlamentit dhe Komisionit Reformës Zgjedhore, të çdo propozimi për reformën zgjedhore. Së treti, kalimin e çdo aspekti të miratuar me konsensus pas një ndryshim në seancën plenare